I ashtu quajtur drejtori i zyrës për Kosovë në qeverinë e Serbisë dhe një herë është krye negociatori i palës serbe në dialog, Petar Petković. Këtë të jetë ka nisur takim me të dërguarën e bashkimit evropian për dialogun Miroslav Lajçak në Bruxelles. Si që raportojnë media serbe, takimi pari Petković me Lajçak ka nisur rreth orës 10. Si pas po të njëjtave media, Petković ka mbërritur të jetën në Bruxelles me një ekip prej 18 ekspertësh. Të jetën zëvendës kryeministri Kosovës Besnik Bislimi dhe Petar Petković do të takohen fillimisht ndarës me diplomatin Slovak Lajçak, më pas nëse do të ketë vullnet nga palët mund të ketë edhe takim trepalësh. Bislimi ka thënë të Mërkurën se takimi 16 nëntorit është vazhdimësi e takimit të zhvilluar me 26 tetor me lider të Gjermanisë, Francës, Italisë dhe Blokut Evropian. Do nëse jo zyrtare, takimi ndër të tjera do të fokusohet edhe të draft statuti asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë, por edhe për hapa të tjerë në zbatimin obligimeve që dalin prej marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve. Drafti për këtë asociacion u është dorëzuar paleve në tetor nga një delegacion i përbashkët i Shteteve të Bashkuara, BE-s, Gjermanisë, Italisë dhe Francës, i njëjti është pranuar nga qeveria e Kosovës. Kryetari i Partisë Serbe të Kosovës Aleksandar Jablanović ka treguar arsyen e takimit të tij me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić në Beograd. Ai tha se është gjë e mirë të kemi komunikime të tilla me që shumë veta janë fshirur prapa qeverisë serbisë dhe më kanë akuzuar mua e quajtur tradhtar. I pyetur nëse shkuara e tij në Beograd mund të jetë sinjal se partia e tij do të marrë pjesë në zgjedhjet parlamentare të 17 vjetorit, që pritet të mbahen në Serbi, ish ministri për kthimin në qeverinë e Kosovës e mohoi. Në platformën sociale në Facebook, Partia e Serbëve të Kosovës ka njoftuar se Jablanović ka zhvilluar një bisedë miqësore me Vučićin. Për dallim nga opozita në Serbi, pikpamjet e së cilës janë më të afërta me ato të Albin Kurtit, qëndrimi ynë dhe interesi i përbashkët është një luftë e mëtejshme për serbët dhe mbijetesën tonë në Kosovë në kohën e terrorit dhe persekutimit të madh nga qeveria e Kosovës, thuaj në njoftim. Partia e Serbëve të Kosovës pak ditë më parë ishte deklaruar edhe për draft statutin e asociacionit komunave me shumicë serbe, pasi i njëjti u pranua nga Kosova. Serbët sipas tyre nuk do ta pranojnë kurrë një asociacion përmes të cilit do të humbisnin identitetin dhe të drejtat. Kujtojmë se Jablanović nuk ishte pranuar të garonte për kryetar të Leposaviqit në zgjedhje jashtëzakonshme për komunat veriore të 23 prillit, pasi ishte tërhequr nga gara zgjedhore me pretekstin se nuk kishte kushte adekuate për mbajtjen e zgjedhjeve, si dhe ishte ankuar për mënyrën se si ato do të mbaheshin. Por kryeministri i Kosovës Albin Kurti kishte dhënë një arsye tjetër pse Jablanović nuk mori pjesë në zgjedhje. 4 muaj më parë Kurti deklaroi publikisht se me gjasë Jablanović vendosi të largojë nga gara për kryetar komune në zgjedhjet e fundit, pasi mori 1 milion euro dhe shtëpi dhurat nga Beogradi. Presioni faktori ndërkombëtar për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë vazhdon të rritet. Megjithkëtë, sipas Akri Çipa, ekspert i politikës së jashtme, Kosova duhet të kombul që mos të themeloj asociacionin pa fituar njohje nga Serbia. Draft statuti për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë, i propozuar gjatë tetorit nga 500 euro amerikane, ende vazhdon të jetë sekret për publikun. Ky draft statut, që parimisht është i pranueshëm për Kosovën, është e pakrahasueshme më mirë se të tjerët, ka thënë kryeministri Albin Kurti, të cilët prej kohësh po i bëhet presion për themelimin e asociacionit. Duke folur në lidhje me presionin ndërkombëtar, Akri Çipa, ekspert i politikës së jashtme në New York, tha se Kosova duhet të themelojë asociacionin, por duhet të këmbgul që ai të mos themelohet pa njohjen e Kosovës nga Serbia. Kosova duhet të shfrytëzojë këtë moment për të fituar kapital politik dhe për të mos pranuar kurse si themelimin e asociacionit pa e përfshirë këtë në pakon përfundimtare për marrëveshjen përfundimtare dhe gjithëpërfshirëse me Serbinë, ku domosdoshmërisht duhet të jetë dhe njëjë reciproke nëpërmjet vendeve. Përfshirja e tre liderëve evropian, presidentit francez Macron, kryeministrit italian Meloni dhe kancelarit gjerman Scholz, ndihmon dialogun pikërisht për të çliruar paksa asimetrinë e krijuar nga ndërmjetësuesit evropian. Eksperti politikës të jashtë New York vlerësoi se në situatën në të cilën është Prishtina zyrtare, do të duhej të kishte unitet politik në vend, që do të thotë do të forconte pozitën e Kosovës, ka shi përmbylljes e dialogut me Serbinë.